Rënja nivelit të ujit në lumin Erzen ka nxjerrë në pa dëmet e shumta që u janë shkaktuar banorëve në njësitë administrative Sukth dhe Katundi i Ri në bashkinë e Durrësit. Banorët shprehen se kjo përmbytje është më e madhja që ka ndodhur vitet e fundit. Në bo do me pa hesap, a dhe këtë të do me pa hesap. Ala se kena pasru lëmnona që i kena qitë gjithë e kam bytu ujtë. Me banakun e madhë këtu, me këte tjetrin, me ato qanë me gjeneratore, me këto komplet kanë dalë jashtë përdorimet. Po, si këtë radhë nuk ka bo vakije. E ka dëmtuar të thosh 100%. S'ka lënë asnjë shtëpi pa u mush deri 50 cm me ujë. Unë kam atë në kan, unë kam një zugtari, ka një djalë aty më ka dëmtuar shumë. Në zugtarin më e madhe ka qenë se sa përmimi përmitën njëherë, po ka qenë shumë më e madhe kjo se ato përmjetet e para. Në njësinë administrative Katundi i Ri ende nuk kanë dalë në terren grupet për verifikimin e dëmeve. Ndërkaq burime nga shtabi i emergjencave civile në prefekturën e Durrësit bëjnë me dije se në lumenjtë Erzen dhe Ishëm situata është drejt normalizimit. Në bashkitë Krujë dhe Shijak gjendja paraqitet e qëndrueshme. Rreshtet e shiut kanë qenë me intensitet mesatar, ku nuk raportohen probleme dhe rrugët kryesore nuk kanë më prani ujë. Gjatë këtyre ditëve në qarkun e Durrësit janë evakuar gjithsej 848 banor. Janë mbajtur 1453 akte konstatimi dhe janë verifikuar 4067 banesa. Ndërkohë në terren ndodhen 508 specialistë që po merren me vlerësimin e dëmeve dhe evidentimin e plotë të situatës emergjente. Banorëve të evakuar u janë siguruar 1100 pako ushqimore nga Drejtoria e Rezervave Shtetërore.